Din dritare, un dritare, kilometrat na kandare. Shikon delen, guiton mua, a mojnan sa shumë të dua, me mungo, o me mungo. Galaxia, semra të uro. Urime ditlindjen, urime ditlindjen e shtrejnë të nënë. Ty që në linde, në rite, me plët mund, dhe sakrifica, ty që unë bën 8 vite, pa të parë, e që po vdes nga malli për ty, që me bëre se pa mundurën për të nga bërë të lumë të tishe dhe gjitha për mirëqenjen tënde. Çdo mund i yti qoftë i shpërbyer nga Zoti, qoftë për jetë e lumë të mbretresh zemrës time, të dua sa fjallë, sa thotë zdo të në këtë gjej. Ty të orojnë gjitha të mirë nga larë, Lora dhe si kja dhe disa vërë? Nuk po mu i me arë, kur i me ditë lidhjen e lumijana.